gjithmonë mendohemi pse me çka me u freskuë edhe ndoshta e para që na vjen në mend është akullorja, sidomos kur flasim për ato golf që Kalabria i sjell nga Turqia në Kosovë dhe na jep mundësinë që ndoshta edhe ne në Kosovë të i provojmë dhe të shijojmë këto akullore. Sigurisht janë të preferuara nga të gjithë dhe sidomos kur është koha e nxit. Mirë, për ata që janë ndoshta fans të akullorës nuk qyren ashtë vera dimër. E kur është fjala, si që kishtë me thonë edhe Blendi, me u shoqru me emisionin e pas ditës, shkon edhe një gotë çaj, edhe ku më mirë sësa top çaj apo top Ceyloni, ku është produkt nga QTA. Pra, QTA-ja është distributor ekskluziv i këti çaje që mundet me qenë pjesë e se cilës familje, në qëfar do kohë, në qëfar do orari, kështu që mos e ndrani. E thash krejt në fillim të emisionit që mërgjimtarët vetë se kanë fillu me orë nga vendet ndryshme të botës, në vendlidjen e tyre, në vendin e tyre që ndoshta nuk i duket asë një vendu me i mirë se sa Kosova. Ne pikrish me një mërgjimtar të sukses shumë në Suedi, do të flasim. Ka shkuar atje, tashmë është mësimdhënës dhe sigurisht gjithë jetën e ti po e jeton atje, mirë po nuk haron asë njerë vendlingjen. Do të lasim me Gjevat Jusufin, përshëndetje, mirë se erdhen. Përshëndetje për ju, për gjithë shikuesit tuaj, falënderes për mundësinë dhe është kënaqësi veçantë të jem në televizionin tuaj. Është shumë kënaqësi. E thash që ndonë se jetoni në mërgjem, shumë mërgjimtar e thonjë që nuk e harojnë vendlindjen. Edhe kur bëhet fjallë për vendlindjen, është një tjetër muhabet, kështu. Është shumë e vërtet, njëri në asnjë vend të botës edhe në vendet më të bukura nuk ndihë dhe shpirtërisht dhe nuk pushon më mirë se në atë dhej, sepse nuk ka thonë nërësisht në imi imi madhë, balta është më mbëllë se mjalta në atë dhej, prandaj pajtohem plotësisht dhe vetëm këtu gjejmë angushëllimin shpirtëror dhe pushimin shpirtëror që në edhe në trupi, në edhe në mendja dhe në edhe në zemra. Po, zotre Gjevat, e thashë që ju jetoni në Suedi. Ta shkuflasim për këtë pjesën që e keni lënë vendlindjen për shku edhe me jetu në Suedi, a mundeni me nga tregu se që sa vite jeni atje dhe si erdi vendimi, ose sa ishte e fështirë vendimi që me u shpërngull me jetu në një vend që ndoshta nuk është vendit, mirë po ndoshta e mendon për një jetë më të mirë, jo vetëm për vete, mirë po për gjithë familjen. Shkurja e jonë të e viteve të nëndjeta nuk ishte se ne shkonim për një jetë më të mirë, por u krijuan rrethana jo të vëleshme, jo të favorshme për një pjesë të madhe të njerëzve, njëkohësisht edhe për ne, për shkak të aktiviteteve që i kemi pasur këtu në atë dhe tash nuk duhet ta shfryzoj këtë medium, por jam pjesë e krijimit të ditarëve të parë në gjuhën shqipe, vetëm shqip në komunën e Drenasit dhe në atë kohë, pas 10 viteve punë në shkollën e vendlindjes si mësues i gjuhës dhe letërsisë shqipe, e lasha dhe nxënësit, familjen dhe mora rrugën e mërgjimit, gjithmonë me shpresë se një ditë do të kthehem. Por atje u vendosa dhe si gjithë mërgjimtarët tanë bëra përpjekje maksimale titanike dhe fillimisht pata kënaqësinë që ta ushtroj profesionin tim të njëjtë, mësues i gjuhës shqipe. Po, mësus i gjuhës shqipe. Mësus. Krejt më fillim, kërë keni shku atje, sa ka qenë në vështirë me u adaptu në një vend tjetër, në një vend ku kryesisht dhe është ajeni rëtu me njerës të huaj, me njerës të vendëve të ndryshme, dhe është ta pak shqiptar? Ardhja jo në Suedi nuk ka qenë e lehtë. Sfidat që kemë kalu nuk kanë qenë të leta, por ne fillimisht kemi jetuar në ato strehimoret, që dhjetë në vitet 90 pjesët e muse shqiptarëve kanë shkuar me familjet e tyre dhe pikrisht aty kemi filluar punën me njerës tonë, nxënës tonë dhe kemi organizuar mësimin e gjuhën shqipe, shkollës shqipe në mënyrë vullnetare në strehimoret ku jetonim. Pasandej pas marrjes së leje qëndrimit të përhershëm, në Suedi jemi integruar në sistemin shkollor suedez, kemi kryer kurse të veçanta për mësimin e gjuhës suedeze, njëkohësisht jemi ngritur profesionalisht me trajnime ndryshme. Unë personalisht kam shkuar dhe kam studiuar në shkollën e lartë e mësuesisë për ta fituar kompetencën e mësuesit të gjuhës shqipe. A ka qenë e vështirë? A ka qenë e vështirë ndoshta për me përfitu një shkollë, një grad që sot me qenë mësimdhënës i gjuhës shqipe në një vend ku ndoshta pak flitet shqip, themi, edhe pse shqiptarët ka kudo që shkon? Nuk ka qenë e lehtë, por ja kemi dalur dhe ndihemi mirë, sepse sot në Suedi
mësimi zhvillohet në kodrat të shkollave suedeze, është i përligjur, është lëndë mësimore, si kur gjitha lëndë e tjera, ka plan programet të veçanta për këtë lëndë mësimi. Është lëndë zyrtare, të themi kështu? Është lëndë e gjuhën Shqipe, si kur lënda e gjuhën suedeze, matematikës, anglishtës, është lëndë zgjedhore, që e zgjedh prindi, dhe nxënësi dhe kur e zgjedh, ajo është një lëndë zyrtare që nxënësi merr notohet. Merë pojenat, njësoj si kur fëmijet suedeze dhe fëmijet tonë mërgjimtarë që mësojnë gjuhën Shqipe dhe ka plan programet e veçanta për mësimin e gjuhëve amtare, këtë rast gjuhën Shqipe. Kështu që ne punojmë kuadër të sistemi shkolluar suedez, jemi mësues të barabart me kolegët tonë suedez dhe një kësisht edhe paguhemi nga shteti suedez dhe kemi tona po thuajse të barabarta me kolegët tonë suedez. Gjithë kësaj periudhe që keni jetu në Suedi, ndosha që i keni pas këto ngritjet edhe ulljet edhe me disponime edhe me gjithë çka tjetër. A ka pas ndonjë moment që keni thonë po ktheheme në Kosovë? Ose ndoshta familja, pa ka shumë kam pas dëshirë me unë këty në Kosovë? Andra për kthim është e pashuar, por mundësit gjithëherë kanë qenë jo të favorshme duke krahasuar gjendjen reale, familjen, integrimin tonë atje e tjera. Prandaj tash dihet, vjen keq që e them, por njëherë nuk diskutohet kjo çështje sepse fëmijët kanë lindur atje, janë rritur, janë shkolluar dhe tani për t'i kthyer në vend lindje do të spaku parafërsisht ju krijosh kushtet njëjta për jetë, për punë, për mësim e tjera dhe këtu e dim gjendjen çfarë është. Po sa janë të lidhur fëmia me Kosovën, sa jeni mundu që ndështë në familjen e juj, a një pse largë me i rujt këto traditat e vendit tonë, traditat shqiptare? Unë me knasi thëmë që fëmijët janë shumë të lidhur, dhe kur vjen kohë e pushimeve, i numrojnë ditë për me orë në pushim dhe në lindje, një kosisht ju pëlqenë shumë bregdeti, jo në adriatik që kanë shumë dëshirë të kalojnë pushimet dhe shprehen kështu me shumë dashamirësi, me shumë entuziazëm që i vetëmi vend që edhe ata pushojnë bukur e mirë, një e mirë, me muzikën shqiptare, me jetën, me takimet, me familje, me mremjet e bukura që organizohen këtu në dhe, me gjuhën shqipe dhe gjithë shka që në shqiptare. Po, të këtheme dhe të flasim pak për punën simsim dhënës i gjuhës shqipe. Edhe të flasim pak për rëndësinë e gjuhës shqipe në Suedi. Si nisi kjo ideja që gjuha shqipe me u bë lëndë zyrtare në Suedin? A është për shkak të numrit të madh të shqiptarëve që jetojnë atje apo nuk është se ka edhe popuj tjerë që jetojnë jo vetëm shqiptarët, por Suedia ka orë në konstatim institucionet shkollore suedeze dhe studimet që janë bërë kanë ardhur dhe kanë rezultuar se fëmijët të cilët e mësojnë gjuhën amtare shumë e lehtë e mësojnë gjuhën suedeze, gjuhë tjera dhe lëndë tjera mësimore dhe nikosisht është një lehtësim i madh për integrimin e tyre në jetën suedeze shkollore e tjera kur e mësojnë gjuhën e vetë amtare, kulturën e tjera. Dhe në këtë kontest ata kanë kriju mundësi ligjore që gjuhët amtare të jenë pjesë sistemit shkollor suedez me plan programet veçanta që i formon enti shkollori suedis dhe ne jemi të obliguar të zbatojmë ato plan programe. Dhe si mund zhvillohet gjuha në një komunë apo në një qytet? Do të jenë më shumë se 5 fëmijë mërgjimtarë që kërkojnë mësimin e gjuhës amtare, do të zgjidhet një mësues i përshtatshëm që ka përgatitje shkollore nga dheu dhe do të anjë nivelin e gjuhës në nivel të gjimnazit së paku gjuhës suedeze dhe të jetë një mësues i përshtatshëm për veprimtari intelektuale, kulturore, integrim e tjera. Dhe kështu, pra, se cili ka drejt, është lëndë që e zgjedh. Nuk është lëndë obligative me ligjë suedez, por është lëndë që e zgjedh familja dhe nxënësi, dhe kur e zgjedh, atëherë është e plotfuqishme si gjitha lëndë e tjera. Mësimi i gjuhës shqipe, i gjuhëve amtare zhvillohet në dy forma, si lëndë zgjedhore, që nxënësi mund ta zgjedh, dhe si gjuhë amtare, që quhet mundërsmol, që mund ta mësoj. Nëse nxënësi e merr si lëndë zgjedhore në gjimnaz, për marr një shembull, gjuha shqipe e ka barazvlerën e barabart me poena, me not, me gjuhën suedeze, me gjuhën angleze dhe me matematiken. 100 poena i merë në suedisht, anglisht dhe matematik dhe 100 poena i merë nëse i kryen të gjitha provimet, arritjet që kërkohen për
nivelin e njohuris për mësimin e gjuhës anëtare, që do të zbatuar plan programi mënyrë të veçantë. Tashmë, kur flasim për interesimin për gjuhë shqipe, a ka interesim të madh? E vrenit që ndoshta prej vitit në vit rritet ky interesim nga qytetarët që jetojnë në Suedi, edhe a ka pas ndonjë rast që ndoshta nuk është shqiptar, është i ndonjë vendi të huaj apo edhe suedez, madje, po që thjesht i ka interesuar me mësu gjuhën shqipen? Interesimi me konform kushteve që na ofron Suedia që zhvillohet në kohën të shkollave suedeze, me plan programe mësimore suedeze, që mësues paguhen, kanë status barabart, e tjera në Suedi mësimin e vijojnë 65% e gjithë fëmijëve shqiptarë. Këto në flasë me përgjithësi nga statistikat e antit shkollore të Suedis. Në Suedi kanë kriju marrëdhënie pune rreth 125 mësues nga shënimet më të reja që i kemi morru nga antit shkollore të Suedis. Dhe të gjitha ata mësues janë të shpërdarë në gjithë Suedin. Tash, ku ka mbetaj pjesa tjetër e 25% rreth sa para mbesit aty, do thot janë fëmija ose përëndës e familje që ose do të jemi edhe pak objektive. Nëse mësusi nuk është i përgatitur që të punoj me forma dhe metodat e njëjta mësimore si kolegë suedez, nëse nuk është integruar në mësimin digital e tjera, fëmijët nuk kanë në interes të veçantë ta mësojnë gjuhën anëtare, sepse fëmijët tonë, nxënësit tonë i takojnë mësusit që janë shkollën suedeze, që është një ndër 10 shkolla më të mira në botë. Dhe kur e takon mësuesin në gjuhën shqipe, edhe ai duhet të jetë i atij niveli. Nëse nuk është i atij niveli, atëherë nuk ka ndonjë interesim të veçantë. Unë e thon me knasi, po mbien pak me fol për vete dhe flas me shumë kompetencë. Sigurisht, sidomos kur ndoshta keni kaq shumë vite. Për komunën e Engelholmit, që unë i arsimoj aty bashkë me dy kolegët e mia që i përshëndes, Florinda Kumnova Feza dhe Zonë Skenderaj, po, që i arsimoj 106 nxënës shqiptar, ne e kemi ju shmerin 99.9%. Ta shtruhet që është japse, sepse tash e 8 vite jemi të parët që kemi aplikuar mësimin digital. Dhe faqja jonë mësimore, që quhet Frontër Gjuhën Shqipe, Mundes Mullë Elbonska, është një faqe që është e hapur dhe kanë të drejt dhe qasje të gjithë nxënësit dhe prindërit dhe mësuesit që ata nxënës që vijojnë mësimin e gjuhën shqipe, aty në mënyrë digitale i kanë tekstet mësimore, njëtet mësimore, detyrat, ushtrimet, dhe kanë plan programin mësimor të detajuar në javë, dhe nëse nxënës si është i sëmuar, ose mungon në ndonjë aktivitet të shkollës suedeze, bashkë me prindin e sheh se cila është njësia mësimore, i ka detyrat, i ka ushtrimet. Dhe nikosisht është një bashkëpunim në mes të tërkonqit prind, shkollë dhe mësues, dhe e sheh se si se dhe sa është i angazhuar fëmiu i tij dhe se cilat ushtrimi ka kryer, cilat detyra. Prandaj është një mësim digital është shumë i avancuar. Nuk i lën me ik asgjë, pavarësisht mungesave. Dhe është treguar shumë efikas. Jemi kampion, lirisht mund të them në Suedi, po edhe në Evropë që aplikojmë tash 8 vite kemi pas shumë rezultate të mira fal bashkëpunimit të kolegeve dhe kolegëve tanë suedez, institucioneve shkollore në komunën ku unë punoj. Për knasin time dhe të shikuesve, kam thonë disa herë në shumë televizione, atë komunë të vogël suedeze e kanë vizituar edhe 20 shkollat Kosovës. Është bashkëpunimi i parë institucional në mes të institucioneve shkollore suedeze dhe këtyre në ADHE. Kanë qenë shumë drejtor shkollave, shumë nxënës, shumë mësues dhe vërtet ka qenë klasi. Por bashkarisht me shumë kolegë tjerë, kemi realizuar rreth 15 ekskursione mësimore nga Suedia në ADHE dhe thamë me shumë knaqësi në koncept të ADHE që se kemi shkelur me këmbë dhe prekur me dorë. Dhe nuk ka monument, kulture, historie dhe elemente tjera që janë me rëndësi për fëmijët, se sa shkolle kemi vizitu me nxënëtarë mergjentarë. Është vërtet, janë orë mësimore që kanë ndodhur jashtë klasës, por orë mësimore të paharruara përjetësisht për ata nxënës që kanë pasur kënaqësinë të jenë pjesë e këtyre ekskursioneve. Çfarë ndjenjë është kjo që ndoshta tash edhe pse në moshë e keni përgjegjësi një gjeneratë të re, ndoshta ti mësoni, ti edukoni për gjuhën shqipe, aq më tepër, ja japni mundësinë që të vinë dhe ta vizitojnë kudo vendin e tyre? Ne bëjmë përpjekje titanike bashkë me prind. Sepse pa prind. Prind janë shumë bashkëpunëtor. Po i ruajnë këto kulturën edhe vullnetin për me vizitu vendin e tyre. Kur e shohin angazhimin tonë, përpjekjet tona, atëherë ata
bashkohen me ne në valle, kështu e quaj unë dhe e bëjmë një valle të bukur, domethënë e bëjmë një valle të bukur edhe na dhe atje dhe bëjmë përpjekje titanike për ta ruajtur gjuhën, kulturën dhe traditën tonë të bukur shqip, sepse nuk kemi ndaj tjetër. Dhe nikosisht është shumë e vlerë dhe me rëndësi që kjo të vazhdoj dhe i falenderoj institucionet tona këtu na dhe sepse na kanë mbështetur gjithherë. Gjeni mbështetje edhe nga Kosova, do të thotë. Edhe nga Shqipëria, edhe nga Kosova, po e përmendni vetëm një çështje, gjitha këto ekskluzione msimore, edhe nga Adheu, edhe nga Suedia, na dhe janë realizuar bashkarisht me institucionet tona shkollore, me ministrinë tona të arsimit në Kosovë e Shqipëri dhe me ministrinë së fundit të krijuar të diasporës dhe me asociacionet tjera tona kulturore arsimore që i kemë në dhe që në këtë rast një prej asociacioneve të shumta që është shumë aktive, është lidhja shoqatave shqiptare në Suedi të cilën e drejton profesor Murat Koci, që është një asociacion që vërtet merret vetëm me çështjen e shkollës, mësimit dhe këtu i gjithë aktiviteti i këtij asociacioni kulturor është i fokusuar tek fëmijët tonë mergëntar, tek të rinjët tonë. Po, do të thotë ndoshta jo vetëm në shkollë, jo vetëm punën që e bën për ditë si mësimdhënës, mundohesh që me rujtë këtë traditën. Ka edhe punë të tjera jashtë shkollës që ju mundoni që me qenë sa më afër vendit, kulturës, traditave, me indimu ndoshta vendit edhe me u përfaqësu ashtu si që është më smiri në këto vendit ndryshme, për shembull në këtë rast në Suedi. Përveç orëve mësimore që jemi të obliguar me ligjë, do të paguar që ti mbajnë gjitha këto aktivitete tjera i bëjmë në mënyrë vullnetare, por edhe këto janë urmë si bore që ndodhin jashtë klasës, nga një herë janë shumë më të sukseshme, për shambull, po e citoj, po e përmendi vetëm një ekskuzion, një ditë një ekskuzioni, fillimisht e vizitojmë një shkollë, dhe natë që në mëngjes në nxënës tonë, nga Suedia marrin pjesë në urmë si bore, 3-4 urmë si bore, pastaj vizitojmë monumente, kulturë, historie e tjera, ngjarje ta shkojnë në fundit që kanë ndodhur lufta e fundit e tjera, që janë të shumta, Kosovë, dhe në mbrëmje, pikrisht me atë shkollë, organizojmë një mbrëmje shoqërore ku nxënës tonë shfaqin program të përbashkët, vallëzojnë, luajnë, njihen me një tjetrin, por ato katëror të fillimit janë shumë të rëndësishme se 5 ditë katëror bën një gjysmë vjetor për një javë, prandaj janë shumë me rëndësi. Mundën më informuar. Patjetër, patjetër. Jeta në Suedi edhe bashkëpunimi me shqiptarët kudo që janë, e aq më tepër me gjenerata të reja, mirë po edhe prindrit e gjeneratave të reja, so e vrenin ndoshta që janë të lidhur me vendin ndoshta, apo ka edhe asi raste që shkputën momentin që rritën në një vend të huaj? Unë mendoj se është pak çështje, kur e vështirë me dhoni konkludim real, por mendoj që çdo njeri që ka gjak shqiptari në denjet e ti nuk shputet nga dheu i vetë. Duke marë parasysh që arbreshet që në kohën e Skënderbeut e kanë lënë Shqipërinë dhe kanë rujtur arbrishtin e tyre për mërkulli dhe sot e kësaj dite. Kemë levizjet të mëvënshme të mërgjimtarve tonë në Amerikë, për shambull vatra atje, shoqëria vatra që para të vite e festoj 100 vjetorin e themelimit e tjera, dhe gjitha ta e kanë ndrujtur gjuhën, kulturën, dhe gjatë gjithë kohës, edhe në kohën e rilindjes kombëtare, po dhe në kohën e rilindjes kombëtare të re, që unë e quaj në luftën e fundit shqiptarët e kanë dhënë kontributin e vetë. Edhe në aspektin material, edhe kanë marrë pjesë drejt për drejt, në front, bashkarisht me gjithë kombin shqiptar për liri dhe pavarësi të Kosovës. Kështu që shqiptarët kudo që janë, janë dëshmuar dhe treguar se janë atë dashës e dojnë gjuhën, kulturën dhe kombin e tyre. Po, tashmë ju keni ardhë që 3 ditë në Kosovë, keni ardhë për pushime, sa shpesh bëni në Kosovë? Në Kosovë, sa shpesh, sa herë kam pushim. Sa herë ki pushim, sa shpesh ki pushim atje në Suedi? Po, një ka të fesër, po. Po, kësaj radhe ka marrë me djilë, me ngrësi. E tash, na e pronën mërgjimtarë, të fillu me na e pru djelë. Sepse në Suedi ka qenë shumë nëzetë, shumë ngrët, që radhë herë ndodhë edhe më këtu e gjithë e më gratë, edhe më bashkë me djelin. Bashkë me djelin. Sa keni me qëndru? Sa ndështë ta që shkon ke pjesë e pushimeve në shkollë? Unë do qëndrajë, sepse unë kam pushen deri me 10 gusht, dhe më honë deri me 8 gusht. Pas kemë najtë gogja gjarë. Do t'jemë këtu, një pjesë pushimit e kalej këtu, një pjesë pushimit e kalej pranë bregdethit janë, pëlqenë shumë Saranda atje,
rri gjatë me gjithë familjen, po edhe këtu që mallë me familjen dhe vërtet nuk gjejsh fjalë dhe shprehje ta përshkruaj jetën atë. Ne si mbergjimtar, neve në mungon atë, në mungon familja, në mungon çdo gjë që është shqiptare. Prandaj ne ne vërtet dihemi mirë këtu. Dhe vetëm këtu pushojmë shpirtërisht. A di çka ju mungon kur jeni në Suedi prej Kosovës? Diçka që ju merr mallë më shumë te. Sinqerisht po them për gjithçka. Po tash është bërë mirë, është liria në Kosovë. Unë nuk i shoh gjërat vetëm në prizmin e vërejtjeve. Vërejtje mund të ketë, por shikoni, është një ndërtim, një ngritje, një dhe sinqerisht, cila familje sot nuk jeton më mirë se para 30 viteve? Po, sigurisht. Cila familje sot të pushon syrin në këto objekte të bukura, si ky televizion, rrugës, rrugë të bukura, ndërtesa, hotele, shtëpi të mira, njerëz të integruar, të ngritur, të veshur bukur, ekspertë të fushave të ndryshme. A dhe u ka lulëzu, sepse 20 vite për historinë janë shumë pak. Ne 20 vite kemi që kemi darë nga lufta që ka qenë dëgjo e shkatruar. 70% e shpive, shkollave dhe gjithë që ka kemi pasur ka qenë e shkatruar. Pra ndaj këtu ka ndodhë një mekulli, një lulëzim, por aje që s'pon pëlqen që e dëgjoj dhe shumë më vron veshin edhe zemrën, që çdo njeri bën përpjekje, sidomos rinia, të dalë nga Kosova. Unë mendoj që nuk e gjej një mrekulli jashtë. Mrekullia është këtu vetëm duhet t'i përvishen punës. Do të duhet me punu. Pa tjetër. Edhe pse ndoshta ju ka vite që jeni jashtë, ndoshta mundeni me bo këtë dalimin, se si është atje me Kosovën, po e thu që si Kosova s'ka. Vetësën kuptohet, do të me punu për kushtet e cilit. Unë mendoj që nuk ka dhe nasi shtetë tjetër të botës, Kosovën se gjenë dillën e Kosovës, tokën e Kosovës, bukën e Kosovës, bukurit natyrore të Kosovës dhe shqiptartë që janë zemër bardhë dhe zemër gjerë e të mirë. Po, e ndoshta, qka me ndonë që prej Suedis i shkon mirë me me marë na si shqiptarë, kështu një naj vest të mirë, naj tradit, ndoshta që e kanë ata, e që kish me kryptu nga gjatë dhe në bandit tonë. Tradita tune e në shumë atë mira se gjithë kumbeve tjera, kështu me ndajon, se dhja që ndërën, por qëfar du të morim? Du të morim, për shambull, në aspektin shambull arsimin, si zhvillohet arsimi, format, metodat e punës, por për t'i realizuar këto duhen mjete. Pa. Duhen mjete. Dhe një kosisht civilizimi ka nevoj edhe pak më zhvillu që njerëz me qenë lirë, me dhe mendimin e lirë, me mendu lirëshëm, ju me mendu me krah, me familje, me parti, por me mendu të amon, me boni analizë, cila parti që ka më fërë, dhe cili është zgjedhja ime dhe a mi plëtson ato kushte që më ka premtu, nëse ju atëherë pse mi shku mra pa ti që nuk me realizën dëshirat. Qka është interesant është që edhe Suedia rënditët prej vendeve ndoshta më të lumtur si popull. Kështu thuhet edhe mendoj që... Edhe qëndron kështu? Jeni të lumtur që ka të shumë atje në Suedi? Mendoj që po. Qka me ndonë ndoshta që i bënd të lumtur? A ndoshta, ose qka e dalon me këtë pjesën në Kosovë, sepse edhe Kosova nuk është keq me lumturin, mirë po... Nuk du të bëj krasimi me Kosovën, sepse mua më flenë zemra këtu. Je ma i lumtur në Kosovë. Pa tjetër, por shiko, vetë nuk du të bëjmë kësi krasimi, Suedia është një popull që s'ka pas luft. Ta shë 300 vite, luftat e fundi që janë zhvillu mjë primitive, me tërforqi, me tjera, por këtu në Kosovë kemi dalë nga një luft, kemi dalë nga vujtje shekullore që kemi pas, dhe më mendoj që për këtë kohë shkurt kemi arritur mjaft, dhe do të fokusohemi që të gritemi, të integrohemi, dhe të bëjmë përpjekje titanike për ta jetësu lirinë e Kosovës, për integrim në vendet evropiane, në NATO dhe në gjitha forcat dhe të jemi me njës gjithë meqve që në ndihmuan në rrugën e lirisë, duke falenderu të gjitha ta, djeme vajzat mira që i ka pas Kosova, që janë rështu pran ushtri shqiptarë të Kosovës për liri e pavarësi. Po, krejt në fund djemi, cili është ndoshta synimi
për punimin drejt gjuhës shqipe në Suedi. E the që jeni shumë mirë, sidomos tek pjesa e digitalizimit, e the që ka interesim të madh, mirë po, po besoj që kur nuk naqeni, gjithmonë kërkoni më shumë. Tash duhet bëjmë përpjekje të bashkëpunojmë me institucionet tona na dhe sepse gjenerata ime tash shumë shpejt dalin pension dhe do të ketë mungesë të mësuesve që do të na zaventsojnë. Po. Sepse nuk në vitet 90 kemi shkuar në mënyrë masovike, po mjerisht një pjesë kanë dalë edhe intelektualë mësues që e kanë marrë në dorë fatin e ruajtjes së gjuhës dhe kulturës dhe kanë filluar organizimin e mësimit duke filluar nga strehi murët, pastaj janë integruar në mësimin komunal në shkolla suedeze e tjera dhe tash do të jetë një sfidë e ardhshme pas 10-15 viteve se cilë do të jenë ata njerëz që do të punojnë si mësues të gjuhës shqipe në Suedi, një që të vazhdohet kjo traditë dhe të ruhet gjuha dhe kultura ju në bukur. Sepse, sepse jam shumë i vetëdijshëm që gjuha ruhet aty ku shkruhet. Dhe gjuha nuk mësuhet në shtëpi. Është edhe nëshme që shumë njerëz familjar të thënë, unë flasë shqip në shtëpi. Po. Në shtëpi flasë në shqip, edhe shqiptarët për kanë 5 orë njavët. Gjushipe, dhe në sfondin ton që ne e përdorim të fjalëve, i kemi një 23 fjalëve se 50 fjalë. Dhe sa një njësim si mure që ne e mësojmë në klasën e 3, së po thëmë në klasën e 9 e 10 e gjimnaz, a e ka një 10-20 fjalë që kursit i gjënë të mjëmë në shtëpi. Prandaj gjuha ruhet aty ku shkruhet, gjuha mësohet në shkollë. Jo vetëm tek shqiptarët, por tek çdo popull. Edhe suedezët, suedisht flasin në rrugë, në tren, në shitore, në teatër e tjera, por i kanë 5 orë javë në javë gjuhë suedeze. Po. Pse? Sepse aty mësohet gjuha. Po. A ka shpresa prej gjeneratave të reja që jetojnë në Suedi që mundën me i zavendësu apo mundën me ju zavendësu juve ndoshta? Po unë mendoj që do të bëhet një zgjidhje, kemi shumë tri e treja që kanë kryer studimin, është për knasësi. Është për knasësi, nuk ka familje shqiptare që nuk e ka një me fakultet ose në rrugë të mbarimit, po ka dhe 2-3, kemi magjistra, doktor, unë punoj me nxënësit e mi, po kam shumë nxënës që shumë jo, po shumë pjesë dërmuese, po kam nxënës që edhe ka doktoru, që e kam pa nxënë dhe ka doktoru atje. Prandaj është fatbarsi, është knasësi, nuk jena thash rragjit e ramis këllmendit, por jem pjesë intelektuale e shtetit, i kem dy deputet në parlamentin suedez, jem parë që kemi pas deputet në parlamentin suedez, jemi shumë të integruar në shoqërinë suedeze, nikosisht fëmijët tanë janë shumë të integruar dhe kanë përfunduar studime, sot janë emra personalitete që jetojnë dhe veprojnë bashkarisht me suedez dhe me kombe tjera. Përfaqësohemi mirë, do thotë, në Suedi shumë mirë, si popull. Shumë mirë, ne që shumë mirë. Po. Dhe kemi kriju një imazh pozitiv të populli suedez. Faleminderit shumë që ishe pjesë e bisedës tonë. Nëse veç kemi harru diçka me përmend, sigurisht që e ke minutuazhën tonë, dhe për ndryshën do shta një këshill, një mesazh për gjithë trinjët që rritën larg Kosovës. Unë i përshëndes fillimisht gjithë nxënësit e mi, kolegët, dhe ju dëshoj mirë se ardhën atje, ju dëshoj që të kalojnë mirë rrugën dhe të kthehen mirë mbrapa, por i porosis të gjithë nxënësit, të gjitha familjet, të gjithë njerëz që mos hezitojnë të i dërgojnë fëmijët në shkollë kudo që janë në Evropë, kudo që jetojnë, jashtë trujeve shqiptare, jashtë gjuhës, jashtë larg kulturës, gjuhës dhe traditës tonë të bukur, dhe i ftoj institucionet tona që të bëjnë edhe më shumë, sepse janë duke bërë mjaft, ndoshta harrova me përmend që është krijuar një komisioni përbashkët nga dy ministri tonë të arsimit në Shqipëri dhe Kosovë, dhe pjesa e parë e teksteve vetëm janë realizuar dhe tash pritet të dalin edhe tekstet për klasën e 4, 5, 6 dhe 7, 8, 9, kështu që i falenderojmë për angazhimet e tyre, por i ftojmë që na mbështesin edhe më shumë në mënyrë që sepse mase gjysme ku mbiton një 70 jashtë trujeve shqiptare, bëjmë përpjekje titanike bashkarisht të ruajmë gjuhën, kulturën dhe traditën tonë të bukur shqipe. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi të jem këtë televizion, ju faleminderit për mundësinë. Kënaqësia jona, faleminderit shumë. Të dashur shikues, tash është koha që të kalojmë tek një tjetër material në Albi Mall. Shumë shpejt po vjen një event, një super event, themi kështu, për gjithë adhuruesit e veturave. Mirë po